Poezitë e saj janë përfshirë e përkthyer në shumë antologji. Është laureate e disa çmimeve letrare, ndër, kombëtare, ndërkombëtare. Me të drejtë vlerësohet si një ndër emrat më të rëndësishëm në fushën e letërsisë, jo vetëm si poete, por edhe si studiuese. Shkak për këtë bisedë është libri i saj fundit studimor Memoria dhe Traum, ku me kujdes ka mbledhur copëzat e dhimbjeve plagëve e traumave të rikrijuara në gjuhën e artit letrar nga autorë të ndryshëm vendor, duke i analizuar me një zë kompetent. Sot në studion e emisionit Kuadër kam dëftuar poetën dhe studiosën Blerina Gaxha Rugova. Mirëseerdhë. Mirëseerdhë Tanar. Për nga kjo dashuri për letërsinë. ë uh, Oni takoja së sa gjeneratë që ka pas ndoshta aktivitetin më të mirë apo uh, aktivitetin fizik me lojen uh, më hon, aktivitetin uh, po letrar apo estetik, uh, aktivitetin mendor, më me thon me librin në shtëpi. Uh, unë nuk kemë rritë në një familje që ka pasë në një pasient madhë më thonë libri, në libri është ledzu, po nuk është më thonë se uh, ka qenë i gjithmonë, të prindrit apo të gjyshrit, por mbaj menë që në shkollën fillore, uh, në bibliotekin e shkollës, uh, mërja libra vazhdim meshtë, dhe disa herë uh, uh, zyrtaria përgjithse për libra, uh, gjithmonë përste, a, a, kur e kthesha librin, a, a e ledzove, apo vetëm për e kthen, edhe kisha të më dhëmë pasion të madhë ledzimin, a, ledzimin e librave të ndryshëm shkollor, po jo vetëm të moshës time, po edhe a, të moshave më ja, të më dhaj. herë me vite, herë në tonë duke u rritë, ledzimi i poezive, ledzimi i prozës, kryesisht me thonë botërore, por edhe të autorëve që na i kishim literaturë shkollore. Uh, po flasë për përrije në ledzimit, po për shkrymin, uh, shkrymi ka njësë shumë ma vonë, faktikisht, pasi unë e më konë, uh, pasi më dhënë përfundova studimet uh, femelore në letërsi, vazhdova ndje ka masterin, po në letërsi në Shqipe, Uh, edhe një ditë, uh, vendosa të ndaj me një mik tisa poezi që unë i kisha që ishin shkru diku 10 vite ma parë, me thonë diku në vitin 97-98. Uh, ato poezi eksistën në dy fletore uh, të trasha shkolle, uh, për cilat uh, i kisha mbyllë dhe dhe i kisha lanë në sirtar për një dekadë, pa i hapë asë një herë. Uh, Kërë ndova, në thonë, me, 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 me shoke, me shoqe, a, ata faktikisht ishë më shtyjnë, në denë që ti trajtoj, që ti, që ti botoj në libër, por, sigurisht që kërkoj ko, unë ju rikëtheva prapë të në poezive, i përpunova edhe dikur vendosa që, ta bëtë i librin e pa, i librin kërkuan. Mande e që ka ndodhë tutit, më të thonë, është gjitha nësoazet e, e ledzimit të letërsis, e studimit të letërsis, por edhe shkrimit të letërsis në formën poetike. Ledzimi, pasioni i ledzime, dukët si një prak gjithdo më sdo shumë. Mirë po, shumë prej atyre që të kom pasur asin, edhe të intervistoj disa mm -hmm. prej kolegëve tonë, uh, thonë që atë shkëndin e shkrimit në farë e kanë ruajtur, e kanë konservuar ndoshta për një kohë, sigurisht se rasti i vogël. Edhe deri kur e kanë gjetur momentin e, e duhur ose guximin për për ta për ta bërë hapin, do të thonë, për publikimin aty. Ë, po. Ë Ato dy fletoret e adoleshencës apo të shkrimet e mija të para, poezit e mija të para, janë shkru një kohë lufte. Uh, kur më thon, kur për rreth në është kështë e luft. Edhe përvoj me pon me një, unë i dërgova të një person për gjesë, më thonë, një autor, një poet, uh, i cili pasi i ledzojmë, kritikoj për qasjen, sepse ato ishin poezi dashni, ishin poezi në të finit frime të rinis, prokopime tona me a, simpatit, dashni me të ndaj, a, gjithë shka në që përjeta një moshe re. Edhe a, qërtimi apo kritika ishte së shko lufte, dhe nuk shruen poezi dashurien kohë lufte. Edhe unë unë pak të dëshprume, i mbylla, uh, thash shoke, okay, nga shta nuk është koha e duhun për botimin e të në, sepse situata politike ishte uh, e jashtë zakonshme, uh, por nuk e, nuk e kuptova atë moment që i ka byllë, që kam në ndajtë në e për atë gjatë, uh, por kur kur piqesh letrarisht dhe kur kryon, më thonë, një shije dhe një uh, pasion për letërsin, kur fillon dhe një autor të ndryshëm, uh, kur ledzen uh, veprat, krye veprat botërore të uh, poezis. Atëherë, uh, ndo ta, pas e ti formimi e merë në gudzimin që ose ti rikëthejsh diçkave që ki shkru ma herët, apo të njësësh më shkrymi në atë ko. Uh, shkrymi shkëm bara abartë me me ledzimin, sepse a, poezia për cilë emocion, por për pos emocionit, aja kërkon edhe një intelekt, me thonë kërkon diçka thell, diçka që a, uh, nuk mbetet vetëm të emocioni, por për cilë një mëndim, një ide, me thonë të shëndrot në diçka univerzale, në një tem univerzale, në një ndjen univerzale, dhe të dyja këto kombinohen, pasaj qësh... A, uh, uh, si përceptohet nga ledzusi, nuk është gjithmonë ajo si sh, ajo që farë dhe është autori shkrum për ledzusin, por aty është rruga e lirë, si cili përceptohet me thonë që farë që farë kuptën vetë, që farë vetë. Për mu ka shku kështë, në të në studimi, pas të shkrimi. Pas të shkrimi, studimi, të në tonë, një a, kombinatorik, dhe të në dvashdushme. Qoftë të shkrimi një letërësit, qoftë të studimi të sajë e ndjenë se janë dy identitetet të ndryshme këtu, studiusja dhe poetja. A po, sigurisht. <laughs> Ju keni punuar për gjatë kohë dhe si gazetare, mirë po. Uh -huh. Edhe si gazetare, edhe si profesoresh, uh, si praktik pune, kur shkry, kur miren, me thonë, kur kam në planë, Shkrimin e një libri me poezi nuk mirë me studime, absolutisht. Ndërka që kur mirë me studime, nuk mirë me poezi. Ja, si kablu që i bënën dhe i hekë, sepse nuk mire, nuk, mundem ti trajtoj të dyja njëkosësht. Kur është në plan libri me poezi, aktivizaj vetëm poetëm. Ndërka që kur mirë me studime, absolutisht jam kresësht lorg poezisë. Jetojmë në një kontekti sociale, kulturur, ku U gëllon vazhdimisht uh, hapsira, si në mos virtuale, me mm -hmm. media të me, me ku ndodhët letërsia në këtë loj, uh, mos me qujtë, mishmashit ma. Uh, Ose si, si mula krumi nëse, në do të këshmë një term. Letërsia ndështë asot ndodhët ma ofër se kur qopëzat vogla letrarë, përshka këtë qasit, që ne kemi ndaj veprave, përshka këtë mundësis që ne ka japë gjithë vetë më të uh, interneti, komunikimi global me, me veprat e ndryshme që nuk janë në gjuhën Shqipe. Uh, por aqësa është ofër për ne që jemi ledzuës pasionant, për ledzuës të tjerë si ndryshimi i ndryshimi që teknologjia ka sjedhë në jetën e njëriot, më thonë, në këto dy të kodat, e fundit, nëse mund të themi, uh, ndoshta ka dërgu të mi, ka që dërri të një largim nga nga qasja e, e veprave të mirë filta letrare. Duke qenë se ne gjithë ditë, më thonë gjithë kohë në përjetet sociale apo në përmedjumet të ndryshme, uh, gjejmë copza poetike, gjejmë fragmentet të ndryshme, uh, Lëgjusit sa dhe mund tjetë maj priro nga lëgjimet e shkurtra. Mjaftohen njësa disa poezi, një fragment, një një proze, po jo vepra si tërsi. Um, unë dhe te apo dikushti i të shikop pasë janë lëgjimin, nuk, nuk e ndryshën faktit me thoni teknologjisë, ndryshimi teknologjik, nuk e ndryshën edhe qasën tonë dhe i letërsisë, por sigurisht që ka ndryshu të një të gjeneratat e arshme të cilat në vend të kalimit të kohës me librin kanë mundësi shumë të mëdha tjera të kalimit të një kohë të kohës e linë një tjetër formë. Edhe ne jemi të jemi të vëdishëm ndaj statistikave botërore, për ledzimin në kodë shkurëtër, apo ledzimin uh, e shpejt, uh, me që marim shumë informacione, uh, nuk kemi kodë të ndalemi dhe apo lodhe truri ju në është i lodhër të ndalet të marrë një informacion për një kodë ma të gjatë, sepse vetë ushtrodhë më dhe në atë mënyrë dhe këta sigurisht që kanë si adrijetet sociale dhe uh, gjitha e ja frujma që ato kanë për cilë të e publiku të ledzuesi. Um, leti futimi në mish më tepër, letërsisë. Uh, a mund të shëndrohet në një mision uh, letërsia? Roli shkrimtarit, roli poetit, ashtë misionar, edhe uh, a është dëtyre poetve, shkrimtarve, e autorve të një brezi që të arkivojnë, si me thanë, dhimbjen, ose lumëturinë, një shoshnije, uh marrën nga perspektive autori, po letërsia nuk është një mision komptar, nëse dojmë qëjtë është tjesht një mision individual, personal, një obligim apo një detyre, detyrem, një uh, shtytje personale. Uh, që ka shëndrojët atyre, që ka kryon autori me veprën e ti, është një që ka tjetër. Uh, shumë prej mendjeve të um, apo të njërës të penave botërore, thonë se shkrimtarët, poetët, në veç janë ti ndoshta dhe shkrimtarët, në përgjithsi, uh, janë dëshmitarë të një kohë historike, janë dëshmitarë të kohës së të tënë. Uh, një prej poetëve të antë më dhejnë, për shemë në Gjevdet Bajraj, ja, në një intervjës të ti, një prej të fundit, të që poetit duhet të jahuazoj zërin kohës së ti. Sepse ndryshe flet poezia, ndryshe flet Uh, ndryshe flet të tërësia, ndryshe flet historia. Uh, duke qenë se ne kemi kalu një përjuz uh, të një kryzimi shumë të madh historik, politik, social. Kemi përjetu si shëqri një tronditje të, të madhe sociale, ekonomike, kulturore. Êshtë e pa mundur që autorët të mos i rikëthejen qëfë me vedije, qëfë pa vedije të kaluar ose opër. Dhe është e pa mundër që të mos, më thënë e pa mundër që ti mbyllin sytë apo ta injurojnë gjithë të shkuarën e tëre, sepse të ke fundit letërsia a për të kaluma, dhe jo është, është antropologikisht, më thënë është kujtesë, është gjithë shka që ka ndodhë në të kalumen. Në rastin tonë, letërsin Shqipe në Kosovë, duke qenë, më dhënë kjo të rënditje e madhe, kjo kryzimi madhë historik, edhe autoret, nëse jo fillimisht pas luftës, po pas pak më vonë sa një distancë, pak më të madhe kohore, uh, vazhdimisht janë rikthyt kalumës dhe akoma në të thonë kjo do tjetë të dukshme më vonë në uh, një, një distancë akoma më të madhe, apo të gjeneratat të tjera të cilat mund tjenë të distancun plëtsisht më thonë prej gjarjeve të luftës. Uh, Shkrymtaret pa tjetër më letërsia vetë arkivant ka lumën, e mbanë gjallë memorien kolektive, memorien individuale cilë ashtë shritë në memorien kolektive dhe ashtë më shumë në skenën tonë letrare që letërsia si një prej medjumeve matë fuqishme të uh, memorjes uh, kulturore është ndrojët në ruajtësit të memorjes kolektive të luftës. Do t'ju referohesha uh, librit ndaj ndarit ashtë trova, këtë pytje para prake të këtij studimor që sapo e botuat memorie dhe traumë. Ë ndër të tjera ju e rikujtoni faktin, po ju citoj lufta eliminon dëshmitarët e vet, por truri poetik mban në mend. E thoni në hyrje të librit. Ta, lufta si um, lufta është një ndërmarrje shumë publike, por nuk është thjesht përjetohet në mënyrë shumë private. Uh, lufta prirë, dhe me thënë, që ta eliminoj, që ta vretë të shmitarin përjetuës të saj do në vuajtë si nësaj. Uh, nëse nuk kishin existu arkivat e ndryshme, do në historike, koptohet fillimisht që arkivojnë luften uh, si ndodhi me gjitha, do në uh, me gjithë shtiri saj uh, gjithë shka harohet. Por, që ka bën letërsia? Letërsia është ka një tutje, për dhe historia evidentën uh, luftën në përmjet fakteve dhe dënave, uh, po në njërë të ftoft objektive, sepse atë dhe ka, letërsia e për cilë për jetimi në të një luftë, për voja dhe ndrëshme, anën emocionale shpirë të një luftë. Për letërsia është ndrodhë në një kujtesë fiktive, të luftës, e cila ngrije, ngrite, dhe me thonë, bi paradigmat reale, në të vërteta, si lufta është ndodhur dhe është e vërtet, pra është paradigmë historike, por pastaj taj shkrimtarët, autorët e ndryshme, nga ato dhe historike dhe reale, ndërtojnë a, uh, dëshmin e tyre letrare, e cila qithmone për cilë emocionin. Ne lecojnë për shamën në histori për, për uh, krime të tmeshme, për terror, për uh, masakra, për gjenocid. Po gjithë shka përshkruhet në raporte apo në dëshmi, është përshkruhet me kohën vendin do Po nuk ka fuqi, historia nuk i ka detyr të atrekoj anën emocionale. Letërsia e bërë në vend të historisë, Pra për cilë përjetimin. Po në anën tjetër, shkrymtarë që të rejtojnë luftën edhe eksperimentojnë dhe në kanë hapsiren e madhe që të eksperimentojnë për njërën se si i të rajtojnë në gjari dhe ndryshme të luftës në veprën e tyra. Tamam. Uh... Dukë është ndruar në nga shkrimtar në dëshmitar, sepse jep një dëshmi cila sado është fikcionale, është dëshmi e një kohë, është arkiv e një kohë. Ju i, ju i disa rasteve dhe të studimi, Uh, i kategorizoni, si me thonë, edhe autorët, edhe perspektivat e tyre në raport me temën e luftës. Edhe ka prej tyre që duken të mund si dëshmitar, direkt mm të, të njëjarive. Të... Autorët faktik ishtë... Uh, Un nuk jam nisur nga uh, nuk jam nuk jam nisur thon nga tekste të ndryshme materiale më ka dërguar deri tek kategorizimi brenda kapitujve për shkak të idees apo temës që përsjell kapitulli. Për çhallë, nëse një kapitull flet për fëmijët e vranë në luftë, tekstet që flasin që kanë temë fëmijët e vranë në luftë janë brenda atij kapitulli. Apo nëse flitet për gratë, për uh, të mbjetuarit e dhunës seksuale në luftë, Proza dhe poezit që flasin për të mbijituar të dhune seksuale janë brenda një kapituj. Sepse ilustrojnë uh, poetikisht ato që unë përpichim të afem teorikisht. Më thonë, uh, fillimisht të nëmbashtetim në teorin e traumës dhe memores në letërsi dhe pas taj, e të ajë ilustrojnë a teorinë në përmjet t'ekseve letrare cilat kryonë, më thonë, mbi dëshmi reale. Nga që kam parë dhe që kam në në ledzu, uh, unë ndihem shumë uh, jam ndihem, më thënë, e, e, jo e habitum, po faktikisht e uh, Je befasu, ndështë amë? befasu, ndështë për mënyrën se si autor të shumë, që da mas në prozë, por edhe në poezi, por në poezi pas taj kalon një rëfe maldirik, Uh, ndërtimi i prozës mbi dëshmit reale të personave të përdhënuar në luft. Edhe në përmjën kësaj, ata autor uh, i japin zë atyre që nuk patë në guzim të athonë vërtetën e tyre vetë, përshka të stigmatizimit social dhe përshka të shëndrinit të temës e përdhënimit në luft në një sekret publik, cilin e dim të gjithë, por e heshtin e heshtin vetë të mbihetuarit fillimisht për shkak të këtë rëthanave, familjare dhe socialve. Vetë si ledzuës kam pasur për shtypjen që ka pak autor që ju kanë qasë këtërit temave. Sepse që kemi një, filluar një. shumë vonë, në bëhen këtë ndërmarjen letrare edhe këthimin e perspektives letrare, në fakt në retrospektiv, Kjo është një fakt. Okay, do të thash dashur më shumë. Pse ke pas tash vetë bëj Pse ke pas përshtypjen që është? Nuk e di, kanë munguar studimet dorën mm -hmm. në zemër. Ëh, tema ndoshta nuk është dukun shikim të parë si atraktive për mm -hmm. studiosit. Ne edhe për... një pyetje tjetër, se po i ndrojmë rolet. Çka çka të ka shty ty si autor në ndërtu për shemb një tregim mbi një temë reale të përdhunimit. Ka ndodhur, si të tush, si që vjen gjithmonë në letërsi uh, vetiu, nëse vjen, nuk vjen vetiu, prej së nuk vjen farë. Sepse fa, ajo që unë uh, konkludoj të studimi memoria dhe traumë, është se letërsia, uh, se kjo loj letërsia, pra që i këthejt luftës i ndodhi dhe pasoj, është një bërgjë personal, fillimish, por është edhe një bërgjë kolektiv, ndaj atyre në zonë viktimave dhe atyre të mbjeturëve. ndoshta ti a, uh, nuk, nuk, i, a, uh, nuk i shesit ti, po a, uh, është bërgjë dhe dhe tyre em uh, i pave ishëm që ti e kryin ndaj një tjetëri. Ashtu është, të Dhe gjithë me thonë autor Edhe kur edhe atëherë kur shkruhet një poezi për shembull si apologji ndaj Uh, grave të dhenuar në luft, apo uh, përkujtim i viktimave. Uh, është qa që i larmishme. Asun edhe unë vetë pranoj si qërështë thon, para fillimit jo para filimit, jo me filimin e shkrimit të këti libri, po para fillimit të olumtimit në këtë fushë, më thon, në më tonë fushë të memorjes dhe traumës së luftës në letërsi, uh, kur fillova në studimin e e paracitjes e luftës në letërsin e Bosnjës dhe në letërsin e Kroacijës, pasaj të me thonë të konkretisht e të reprezentimi luftës në letërsin Shqipëa në Kosovë, në është ashtë një literaturë që ka ndajt pak ma onash, në është ashtë sepse nuk është të trajtu për i studiuzve tjerë, sepse është një shtek, është pak, është edhe sfidus, edhe ka barë në vete atë reziko në vetë. Që ka të thuhet për diçka që është kru, që është aktuale, që është kru vonë, që nuk ka një distancë kohore, që tema janë këto, për që ka flasin, sa janë relevantë, në me thonë, me, me me studimin e traumës dhe memores i letërsi me qarqët, në qarqët evropiane, vetë me thonë në vitet e non vjeta dhe rënja komunizmit në Evropën një glindore ka qurë të rikthimi i pikrisht i pasojës, i trajtimit më të madhë të pasojës në letërsi dhe thua që interesimi i madhë i studiusve për traumën e letërsi është në rritje e sipër nuk është një shkatë me thonë që është plëtsisht e tablune asë në qarqet uh, kultu, studimore, në studimet kulturore apo letrare evropiane. Sepse kjoj hullën tim që reprezentohet me thënë në këtë liber, uh, është fillim ishtë një studim letrar, por është një studim interdisciplinar, sepse është pa mundur të mbetet vetëm brenda disiplinën se letërsis, sepse përfshin historin, përfshin përfshin uh, uh, psikanaliza në shumë raste, përshin uh, antropologjin, përshin anën sociale, dhe me thon, përshin, disa disiplina tjera që ndihmojnë në shpjegimin e kontekstit në të cilin është vën vepra, apo kontekstit në cilin e trajton vepra. Po, ju në faktë nuk ishë mangë uh, një zhëndrët, nështë ato më reprezentative, mbetin mbetën poezia dhe proza, mirë po uhum. Uh, pash në libër që keni përfshi edhe eseistik për shambull, uh, reflektimet të disa autorve për në kuptimin uh, në, në zhandrën e eses. Shpë, shpëtimi, shpëtimi Selmani më duke të kishtë një uh, auto, autor, si autor, e kishtë një eset shkurt? Jo, jo, ajo është të regim që të në gjanë e sip është të regim brenda librit uh, Balada e Bubreci. Mm -hmm. Aha, dhe fletë për përjetimin autorit si refugjat lufte, uh, si f, uh, e ti, si refugjat lufte, është vendosje në shkup, por në fillin të të regimit jepën të dhana konkrete për raport në të dhana konkrete për fakte për lufte në Kosovë. Por është, jo, është brenda në më thënë, Uh, fushës së fikcionit, qofë në poezi, qofë në prozë, në tregime apo në mm -hmm. romane, nuk kam nga ludhë me thonë të eseistika është brenda në thonë kategorive të... Këto i ke në fokus? Po, po. Mm -hmm. uh, Qëka është një poet në të vërtit? A... Uh, Qëka është një poet? është përgjigje shumë e është pytje shumë uh, E më adhe që kërkën një përgjigje thjesht, faktikisht, për mu po e të thot të qenë uh, një person që kanë një ndjeshmëri shumë të lartë, një person që përsepton realitetin në mënyrën e vetë, edhe i cili e ndje nevojën që mënyrën në cili na e përsepton realitetin, fenomenet, dukurit, ta komunikoj me të tjerët. Uh, të qeni një poet të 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 ullësh dhe të flasësh gjatë me vetën dhe të ndoshë të me ledzusin, uh, të qeni të thellë brenda vetës, të qeni të ajë uh, një ftes, thon, një bised e gjatë me vetën dhe një bised uh, të, të ndoshë. E me ledzusit. O, me ledzusin. Ta uh, më më i bje se po ka përcim në një dimenzion tjetër të bisedës. Uh, ka një farë skizme në dërmjet brezave këtu të këne, duke cikur brezat e rritë autorve, brezi ynë kam, përshtyp, që është shumë divergent, uh, po një kosisht uh, nuk është, si me thanë, endë nuk është uh, marë seriosisht në nga katedra e letërsis, nga studiusit, nga akademia. Ndo ka ako gjithë kënë dhe uh, këto uh, dalimet me zbrezave, po sigurisht e dhe të ne uh, studius të matë pekur, apo që ka një përvoj matë madhe në studimet letrare, ndo presin apresin dhe në hapsiren kohore, që brezi i ri, të piqet ma shumë dhe pas të të konsiderohet si një brez, që autoret mirën ma seriosisht, uh, ka ndohet edhe ma heret atyre, ndoshtë atyre me brezin ka, e para atyre, por... Thua që është një dukurije në atërshme kjo? Uh, me siguri që është e natyrshme, por është, është që na pak që një brezi rinë të është autorë është të mbyllët jo ti një rohet, po thjesht mos shihet dhe të të pritë edhe me thonë një ko tjetër, një ko ma e vëshme, për diri sa jenë evident, janë dukshëm, autor të shumë të një gjeneratë të rejë. Qëfar vlerësimi ke për skenën letrare në Kosovë? A ne kemi një skenë letrare shumë të larmishme. A, a, kemi... A, kemi... A, nisë këndë larmishme në kuptimin uh, të poetëve të ndryshëm, të poeteshave, në të shkrimit nga autor, uh, autor dhe autore, uh, të kemi një prani shumë atë madhë në rikë, rikëthim ndaj një prani shumë atë madhe të prozatorve, apo e trajtim atë madhe në letërsis në formës prozës, qasje të ndryshme, perspektivat të ndryshme, thjeshtë me thonë, unë e konsideroj si një skenjë letrare shumë e pasur, e cila edhe nëse akuma nuk e ka marrë dhe e duhur dhe ta marrë në të në vitet në vijem, vlerësoj shumë rolin e autores grua në këtë mesë, Uh, sepse për herë të parë, më thonë, uh, si në dekade në fundit, por edhe në dy dekadat e kaluara, kemi një prani shumë atë madhe të autorës grua, gjë që nuk kemi pas më parë, më thonë, si të në poezi, por ka eksperimente edhe në prozë, uh, të autorës grua e cila qoftë të lufton në poezinë e saj, lufton si për të drejtën e gruasë, lufton për uh, fjallin e saj, lufton për uh, rolin që i ta kanë dhe që ajo ka në të shëqri, me thonë kjo që në të zërat të shumë dhe zërat të ndryshme, me në gjyrat të ndryshme, të cilat bëjnë më një mozaik shumë, shumë gjyrsh, apo jërë se ishë interesant të kësaj lëtë të, të skena se rejë lëtërave në Kosovë. Kërit profond, fund, me ndoni që e raporti institucionale relevante në raport me këtë sken duhet të jetë shumë intensiv, shumë përkrahës? A uh, institucionat e kanë punën e vet, autorët e kanë punën e vet. Gjithmonë ka qenë kështu, do të thon. Por ndoshta, do të thon, në këto kohë të fundit apo do të ketë në vijen, një përkraje më të madhe edhe të autorit direkt në përmjet të subvencionimeve të vejplave, por ajo që unë e shësi të dë më nëzdoshme, është një trajtim serios, si mos në aspektin e përkëthimit një gjithja e një rrugë e, serioze dhe adekuate të përkëthimit të kësaj letërsie në gjutë të tjera. Sepse, Ne jemi një, një uh, vendit vokal, me një kultur të vokal, por dhe me një gjundë që flitet vetëm prej uh, shqiptarve, nuk flitet dikon tjetër, dhe mënyra jo në vetë me depërtimit jashtë uh, skenes uh, letrave shqipe që në gosohën në Shqipëri, në Macedoni apo në Maltezi, është përkëthimi i tyre. Në një përkraje ma e madhe, në përkëthimin dhe prezentimin i kësaj në kësaj letërsie, më thonë në, në gjuhë të mdoja, si që është në gjuhë në Angleze, Gjermane, Italiane apo Frënge, do të ndihmonë të shumë autorve të ti vendi qëre të ta reprezentojnë ta reprezentojnë krimtarinë e tyre në përskenat të mëdha evropiane apo botërore. Në këtë mënyrë Më thërënë do të kishtë ndo është ta një qasje ma seriosë ndaj daj autorve të skenes letrarës shqipe. Unë të falemderoj për këta minuta që i ndove me ne, shpresoj t'ju kemi prapë uh, edhe me vejprat që presin radhen të botohen. I falemderit shumë juve si për ftesen, ishte knacësi për nëmë. Knacësi e ishte jona. Uh, Mishë të ndëruar, mos haroni të nëndisht një për gjdo të martë në kanalit të në zyrtare të gazetës online, fol drejtë dhe uh, Radio Televizionin Iliria. Falem derit për vëmandjen.